Me ju tregu të gjithëve që edhe Meda do të bë familje dhe Meda. Normal, gjithkush do me thonë e ka ato. Martohet, apo? E don normal. A bë publike që je feju me 1 mars? Po. Qysh, qysh? Kush bre mu feju? Ti mu feju, a? Ti mu feju? E unë në tretin muj që jam këtu, qa po do këty? Ke mu feju? Qysh ki ftyrë, bre? Ardit. Çfarë? Shuj bre Valen Allajle, qysh mu feju? Ardit, mëse pësh emisionin se funë. Ne bre Valen se 3-4 muj s'ma ka shu telefonin, bre, unë jam tretin muj, bre. Ku është bënë, që e ka full Valina? A po të keshët, a? Që edhe kishin s'pe di? Ej! Kishët as nuk ka shans. Urna? S'ka shans? Jo. Ej, qëre mëre, qëre ne, qëre ne, qëre ne. Që faktin që edhe në telefon i kam fotografit. Që? Jo, që, urna Valen, që? Se kejt trupi po më dridhet, ja, qas një, qas po një une, qas po shot, 3-4 muj mos mu lajmëru në telefon. E, bukur ku këtë dalë, mirë, hajde më se më lodh, hajde vazhdo, që të jashtë? S'po dalë. Le më se kemi bo misionin? Ja, s'du me dalë, hiq, s'po du me dalë, qëtu kë me najtë? Rina. Qëtu kë me najtë? Hajde, fol tash, qa po këqyrë kishë s'po di? Le me qikë, më si vërse një fejun po ashtu të ballit. Kush më ru feju? Kush mu feju? Unë e gjallë që ki mu feju, kër? Që? Kër që ki mu feju? Tjera si guimin? S'po Të ndje keq që shkoke, hatë. Jo, shumë mirë jam, super e fort, bile, yf. Halal, kush s'më ka? Hajde bëre, ti. Ka dalë veç. Për na vje keq. Jo, s'po du me dalë. Ej, mëse për Shumë bre, hej, shumë, shumë bre djallë, shumë allajde. Heku! Avdi, Avdi, prit. Janë gjëra këtë qikën, janë gjëra jashtë të kënë piberkit të që kam. Jo, me po.